Doni të mësoni një gjë nga ky program apo jo? Apo doni të vazhdoni të ngrihni kështu teori konspirative? E mirë. Deri tani ato po presim, por nuk e di. Gjë s'kemi mësuar. Do, ja, pritja juaj mori fund. Si. Tani do të shpjegoj se si të gjithë gjuhët të sjellin tek gjuha shqipe. Sjellin, nuk është se dalin nga gjuha shqipe. Sjellin te gjuha shqipe. Ekspert i gjuhëve, i fjalëve. Një studiues nga periferia. Që nga Xhaxhiu. Autodidakt. Ku i gjen Xhaxhiu ta? Ujrat me botinet e ti. Kush është? Ne do të bëjmë tani, do të merremi me disa fjalë. Për shembull, po e nisim me fjalën kajma. Kajmekam. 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 Njëhet si një fjalë. E ka ruar një më aj aty. 100% kajmekam. 100% kajmekam. 100% fjalë turke. Por në fakt, kjo është 100% fjalë shqipe. Ne dim. Ne dim që j-ja dhe l-ja këmbejnë me njëra tjetrën, sikur themi ujk, ulk. Është rregull. Në një rast, për shembull, bir, bi. Kishë ka shkruar një rast, ëh, këmbë. Pra ky quhet rotacion dhe në qoftë se zvendësojmë j-n me l-n, se të intereson ty. Ka. Ça del? L. Ka. M. Kam. Kalë më këmbë. Kalë më këmbë. Ka e lë më këmbë. Do me thënë e lë më këmbë. Më këmbë. Fikse. Unë për këtë teori timen, në majtë këti vitit, duhet isha për të mbrojtur në Oxford. Po, pa tjetë. Për shkak të pandemis. I ka e shpëtuar. I ka i këtë shpimi nga duar. Turke, Anadolake, është përdojrë që nga koha e Sultan Sulejmani dhe që ti s'ke mundësi nga televizor. A, dhe bravo, Xhaxhiu, kape me këtë fjallë në re, qa është kjo? Okej, s'kallë, e bëjmë poshtë. Fësie, ja. E prishje. Të fjalla bërek. Për gjithë juve që nuk e dini, bëreku është një latin. Se keni para së njërë. Kush nuk e di mërë. Pra, bërek, ajo bëja, fëse një më mërë para, është e fshehur më. Arbitër, arbitër. Atëre byrek del. E bëmë edhe një lë tjetër këtu. M. B. M. B. R ja bëhet L. Arbitër, arbitër. Po, patjetër. Byl e K. Byleka. Byleka. Byl Mbyll e ka. Mbyll e ka, është i mbyllur. Pra në dalim nga pitja që se hapur. Pra ndaj është fjallë shqipe. Mu t'i largohem. Një nga fjallëve që e kam gjanë dhe që quhet Kadaif. Kadaif. Kadaif është një mbëlsirë në rëndë që nga... Pa nuk ka nevojt ashtë pjegosh që ashtë Kadaif dhe një është. Ajte, jatë me një shansë. Nga Azia e largëme, ma dje. E largëme. Nga periferia në e Anadolit. Anadolit dhe kjo atë. Atëre, për të gjithë ata që kanë grënë dhe din që është Kadaifi. Kadaifi është një petë e cila pritet në fije të holla dhe në fakt, në qoftë se do të thoshim ndryshe, do të thoshim ka da jif, por jif e këthyër me anagram së përra. Se më do të këthyër? Ka da fi. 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 Pra, këtu kemi eksaktësisht të bëjmë me një fjalë shqipe, të pamë në ega vjedhur, në ega vjedhur. Absolutisht. Shpresoj të kene ma qënim. Ba, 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 të kthesh në shqip Kadaifin, ta shpjegosh me fjallit shqip që a do me thënë, nuk e di. Është shkenca jo, vla. Shkenca, po. Është përlogaritur. Po ka dhe fjallit tjera të vjetra, që ne i përdorim sot e kse ditë, po në basë nuk i dim kuptimi. Po, ma, plot kam. Ti e di në një. Pa tjetër, jam gjithmoni përgatitur. Një fjallit vjetër, për shumë, dhe fjallit Erion. Jo, Erion. Erion Kuna qove. Po është faktu, në persishtën e vjetër, Erion quhej krye i dut i Bagdadit. Emri atis. Po. Aladinit. Dhe pastaj, avash avash, vjen kamuflohet, transformohet. Si... Dhe sot e kse dite, në Shqipëri për kthehet ndryshe, lëviz erë jë tre gërma dhe para, konvertohet në MSH, mash, okej? Ndërsa onë në dytë fundit është të RUS. E prisja, nuk e di pse më vajti mendja dhe mua. Po mbiemi çash, mbiemi Veliaj. Veliaj, Soros. Është shkurt që. Pastë. Më i thjeshtë që. Pastë.